Gjendja sotme, sfidat e sotme për Shqipërinë dhe rruga që kemi përpara nuk na jep shumë arsye për optimizëm. Ndonë se arriti të shpëtoj valet parë të krizës financiare, Shqipëria u përballë dhe vazhdon përballet me konsekuencat e kësaj krize në të gjitha kriteret themelore të ekonomisë. Në 2013 patëm një rotacion paqësor të pushtetit, pas 8 vitesh qeverisje, forca politike që unë drejtoj kaloi në opozitë dhe opozita, siç e thatë dhe ju, që është realiteti, mori frenat e qeverisjes. Në një kohë ku Shqipëria, siç u thash, ishte bërë antare NATO-s, kishte përfituar lëvizjen e lirë dhe ishte në prag të marrjes së statusit kandidat për antarësinë Bashkimin Evropian, çka u materializua pak muaj pas ardhjes në fuqi të kësaj qeverie, si rezultat i reformave të shtrira në 8 vitet apo 10 vitet para ardhse që bën të mundur finalizimin e këtij hapi të rëndësishëm. Por qeverisja nuk u përshëndet me impulse pozitive nga ekonomia. Për herë të parë në historinë 25 vjeçare të Shqipërisë, ku edhe ndryshimi një ministri financash apo një drejtori tatimesh sjell reagime pozitive nga biznesi dhe ekonomia, nuk patëm asnjë sinjal pozitiv. Madje as të vaktit. Ankthi i biznesit të vogël, të mesëm, korporatave, i investitorëve, i konsumatorëve, u shtua edhe më shumë nga paqartësia, mungesa vizionit dhe rikthimi i disa dogmave etatiste së pari në fjalor dhe pastaj në veprimet e kësaj qeverie. Sot, afro 2 vjet pas instalimit të qeverisë Rama Meta, mund themi me gojën plot se instikti i parë, reagimet e para instiktive të biznesit ishin të drejta. 2 vjet më vonë shohim se qeveria shumica e cila e filloi politikën e saj ekonomike me sindromën e vitit zero, pra të mohimit të gjithçka që kishte ndodhur më përpara, me rishikimin dhe anullimin e shumë kontratave të sektorit privat, veçanërisht në një nga sektorët kyç prioritar, siç është sektori i energjisë, duke shkaktuar pasiguri të madhe juridike, ju përvesh një procesi të zhbërjes politikave tona të stimulimit të biznesit dhe punësimit përmes biznesit, të politikës taksës shesht, të politikës të vënjes punësimit dhe zhvillimit përmes iniciativës lirë mbi çdo interes tjetër afat shkurtër, përmes ndërhyrjeve të gabuara siç ishte politika rritjes taksave dhe rritjes së çmimeve në veçanti në sektorin e energjisë dhe hidrokarbureve. Rezultatet janë të gabuara dhe dërmuese, kanë ndikuar negativisht në nxitjen e zgjerimit aktivitetit të biznesit në Shqipëri, kanë dërmuar konsumatorët shqiptarë dhe kanë larguar po largojnë çdo ditë investimet nga ekonomia jonë e brisht. Nuk ka pasqyrë më reale të këtyre zhvillimeve që po ndodhin në sytë gjithë shqiptarëve dhe në sytë opinionit publik, sesa fakti që mira shqiptarë po shesin pronat e tyre, po shesin shtëpitë e tyre, po shesin orendit e tyre, po marrin dhe borxh dhe po largohen.